është më mirë të punosh 8 orë apo më pak? Për dekada me radhë, shumica e vendeve kanë ndjekur të njëjtin model, 8 orë punë në ditë. Edhe në Kosovë ky është orari standard. Madje shumë sektor privat shpesh kërkojnë edhe më shumë. Ideja tradicionale është më shumë orë, më shumë punë. Por ulëmtimet tregojnë se pas rreth 6 orësh punë, përqendrimi bie ndjeshëm. Lodhemi, bëjmë më shumë gabime dhe produktiviteti real bie. Në disa vende të botës, për shembull në Island, u provua java 4 ditore e punës dhe rezultatet treguan efikasitet të njëjtë apo në disa raste edhe më të lartë. Edhe në Suedi, disa kompani kaluan në orar 6 orësh, punëtorët ishin më të fokusuar dhe më pak të stresuar. Ndërsa në Japoni, disa kompani eksperimentuan me javë më të shkurtëra dhe raportuan rritje të performancës së punës. Pra duket se nuk është çështja sa gjatë punon, por sa mirë punon. Ndoshta edhe Kosova duhet të shkojë drejt një hapi të tillë. Në vendin tonë kjo nuk praktikohet në përjashtim të disa kompanive private të cilat aplikojnë gjysmëorarin, por ky orar nuk zbatohet në institucionet publike. Në fund të ditës nuk ka rëndësi sa orë që ndrojmë në zyrë, rëndësi ka çfarë arrijmë gjatë atyre orëve. Në vend që të numërojmë orët, të numërojmë rezultatet dhe kjo mund të ndryshojë gjithçka në mënyrën se si punojmë.